Më pak forca policie, më pak orë në aksion dhe pa debate. Në ditën e dytë të aksionit bregdet i ynë, duket se ritmi është ulur, por masakra si ajo e Velipojës mund të ndodhin sërish, pasi plazhet vazhdojnë të jenë të pandara. Ky pushues në Durrës tregon se ka qenë dëshmitar në një ngjarje që mund të kishte degraduar. Do të ishte një çik më erët, që mos ndodhte ajo e Velipojës, po ja si ngjashëm ndodh edhe këtu në Durrës, isha unë i pranishëm kur një qytetar që mbeti pa vend ku të vinte çadrën e vet, u hyrën konflikt me një pronar që nuk kishte bërë asnjë pagesë për vend që kishte zënë. Pastaj ne u troqim, sepse po vazhdonte përplasje, mund ndodhte edhe këtu ajo një tragjedi aty. Ndërkaq kontrolli janë ushtruar dhe në Shëngjin. Aksioni i policisë në Shëngjin për çadrat dhe shezlonet kishte në vëmendje vetëm paralajmërimin e bizneseve. Për shkak të vonesave për të marrë lejet nga e Albania, veprimit të policisë së shtetit dhe asaj bashkiake për goditjen e personave që mund të kenë zaptuar erën, do të nisë vetëm të hënën. Në Shëngjin nuk pati kundërshtime, ndërsa pushuesit mendojnë se aksionet të tilla duhet të ndërmerreshin më herët. Hija e policëve është e rëndë. Më herët, më mirë, që mos ndodhin këto probleme që veç ishin para disa dite në Velipoj. Këtu në Lezhë ka qenë një qetësi që mendoj që rrallë ku ne gjem. Tash nëse ndodhin ato për turistat kishme qenë shqetësuese. Kurse në qarkun e Fierit, model pozitiv ka qenë vetëm Divjaka, pasi nuk ka pasur asnjë shkelje. Hapësirat e mëdha bregdetare të plazheve në qarkun e Fierit nuk i kanë ndalur pronarët e lokaleve të zaptojnë parcelat bregdetare. Nga aksioni i policisë gjatë dy ditëve të fundit rezulton se zaptimi në masë i hapësirave publike ka ndodhur në plazhet e bashkisë së Fierit, Seman, Darzez dhe Pishporo. Deri në mesditën e sentes janë proceduar penalisht të paktën 17 pronar lokalesh. Via bregdetare e plazheve në të qarku të Fierit është 20 km,